Tani e kom kthy ftyrën knej edhe veç kur e pash aty në qosh si perdet janë të dal jashtë edhe gjami statik s'ekziston mo. Mos pari du me ju drejtsu prindërve të Klarës, po ju lutem të më besoni. Në gjykatën e Prishtinës, Endrit Nika, i akuzuar për rastin e vrasjes së Argjentinases, ka vazhduar ta japë mbrojtjen. Rasti tragjik ka ndodhur në gusht të vitit 2023 në Fushë Kosovë. Në seancën e 3 shkurtit, Nika u është përgjigjur pyetjeve të prokurorit Armend Hamiti. Lidhur me natën kritike, i akuzuari tha se nuk e ka goditur e as prekur tashmë viktimën. Endrit Nika tha se argjentinasja kishte shfaqur herë pas here elemente të xhelozisë. Pas këtyre pretendimeve të të akuzuarit, prokurori shfaqi disa fotografi të dhomës së hotelit pasi kishte ndodhur rasti. Seanca e radhës në këtë çështje penale do të mbahet më 16 shkurt. Si ke një dhomë, ke shku drejt në dush, apo? Direkt në banjë. Në banjë në kuarto, me huj direkt tani të Direkt. Kam bërë një dush. Kur dole jashtë? I quattro saliste, në kuarto de banjo. Po, nise për këto anasella? Ja, sa kesh unë të i la kryt, se veç kryt e lajta. Qatë ku kur kesh të e terë, kuj të i terë flakt, qatë herë erdha ja nga dera dhe tha rri këtë, tha, s'ka nevoj. Se jam qetësuar. Antes de salir, ella se asomó a la puerta y me dijo que me quede ahí. Ndjera Maria, më ka ardhur te dera, më ka thonë rri këtu mos shko atje. Bash. Pastaj çka ndodhi? Shkuve në panete? Jo, tani pej aty ishit unë hypa në krevet, edhe aja hini në banjo. Unë kum flejt mas 1-2 minuta si është rena në krevet, s'di kur ka dalë ajo. Në qato 1-2 minutë s'ka pas dalë. Do me thonë e kum lanë në banjo, vetë rosh edhe flejta. Si janë shtrirë? Kurse në gjykatë ke deklaru se je kanë të flejt dhe të ka hedhë kafe të ftohtë. Në prokuror. Po. Tash Edhe atëherë edhe në prokurori e ku pas dhonë diçka të langshëm, unë ka dhe shka o ka nëse di, po Keme Jo, në prokurori sa di kanë theksuar se ka qenë diçka e lëngshme. Bash. A o ka ujë, a kafe, atëherë. Aty ju munu me qetësu, mas pari me fjalë, derisa e diktova si ja nis me qitë me dur. Primero intenté a E kom afru nga atë vete edhe që aty jena ulë në tokë. Masa ne tani. Masa ne kur u qumë dhe pej tokës i kem ulë, që aty ja nisi tani me qitë me dur. Edhe Së ditë të sulmua apo qysh? Po. Po tani fill ja ktheva unë shpinën. Po tani fill ja ktheva shpinën do me thonë. Dhe unë ja kam kthyer shpinën. Apo të kujtohet kjo, ja ke thonë. Ja, Kur njerëz s'ke S'kena përjetu kur, s'kena pas. Me Klarën jam të full. Po, është e vërtetë që kur s'ke pas kacafytje me këtë. Fizike, jo, kur. Kur ta godin në shpinë. Po? A je kthy me thonë, që me thonë, hiq më mos më godit më, apo çka veprimi ju? Jo, veç ja kum kthy shpinë, veç ja kum kthy shpinën edhe u pret që deri të nalet, se e po ta si... A ndaloj goditjet, Maria Clara? Po, deri sa u nal, deri e vërtetova si për i me u nal. Hasta que Mas ju nal, a fole diçka me të? Mas e diktova se u nal, e si sa mo, më në më tho për mas meje, ja nisa me ecë ka dera edhe që atëherë i thash unë po shkoj në Gllanasellë. A me të vërtetë u nisët për me shku në Gllanasell, a veç e the Maria Clara? Në qatë sekond për i me kështu të shku. Në qatë drejtim kur u nisa që aty ke edhe banjën, do me thonë dera e hoteli për me dal jashtë, dera e banjës në ka në gjithët, në qatë qosh. Jo, në që aty tani s'erdh rasti hiq me, me hi mrena. Se si kom rri që aty te dera, ku janë dy dur, dhe dy dyrt, që atëherë niva krisme. Edhe mos s'ndodhe hiq as me hi mrena me vesh në sena. Që kjo krisma kur ndodhe? Sa më rrinë që aty te dera për afërsisht. E banjës, a? Po. A ke qenë vetëm ti dhe Maria Clara, a ka pasur ndonjë person tjetër? Veç na dy. Çka ndodhi mas e dëgju krizmën? Unë nola 2 sekonda, deri s'nisha mos sen edhe u ktheva. Ku nale? Që aty ku kesh? Te dera, veç u shtanga, thash ka ke kja krismë dhe ndet me vete. E aty e pash tani qysh e kom spjegu edhe te avokati. Ja, aty e po. Ti këtu veç pe tregoj që tash kam ja bu një pyetje për çatë po du pak Po, veç, dhomën. e cila fotografi tani? Fotografia 31. Këtu shihet domthon shtrati, Ndërsa fotografia numër 31, ku shihet shtrati, po. shtrihet, shihet edhe këtu në qysh si është domthon korniza kur u ro. Po, që? Shkruaj që aty në dik. Na duhet me shkruaj diçka për proces tani. Okej. Tash prej qëti fotoalbumit, qëtyne fotografive. Po shihet qartë se dhoma është e çrregullume. Është këtu i pa këto pamje. Atë e ndriti. që na e tha deri tash. A mundet edhe kur i pe kjo qysh u kanë dhoma krejt, qysh ka ndodhë qato thymjet qato, a mundesh me na i tregu? Qato zhvendosja, dlam, krejt rregull të bo. Si ka ndodhur ato? Ka mujt krejt me me ndodh kur kum flejt, se mas pari dhomën në hotelin a kon, nuk e renis shumë aty për çdo ditë. Po ato thyrje që ken ato Pe jonës teme sen, s'kam të baj vetëm. Ato thyrje që shihen ato. Ja, se atëherë pej si jam çu unë jena kon tanë kohën bashkë, domethonë, deri se ja kum kthy shpinën edhe se eca te dera, domethonë ato momente s'ka pas shans me ndodh ai. Po kthehemi e nive krismën, nuk ka Klara, Klara, Maria Klara ke shoh. Jom kthy, kum kqyr anash te. Jam kthyer, kam shikuar anash. Po korniza e e sallonit me me thonë se u pa edhe pozit, se ka televizori. Po, jam shikuar anash po. E tani e kum kthy ftyrën knej edhe veç kur e pash aty në qosh si perdet janë tu dal jashtë edhe Xhami statik s'ekziston mo. Aty e vrejtë se si sa xhami statik pjesën e pashme. U ndale për një moment apo? U ndale për një moment se me frymëmarrje. A u ulën krevata qysh? Po. Qatë.